Cili ujt, goditja e peshka qenit! A që forca je, as ti vet nuk mund t'i shmangesh të gjitha këto. O, nisha shumë korrekt. Unë gjithmonë kam dashur që të përballem kokë me kokë me ty, Itachi. Edhe vetë lëkura e peshkaqenit është shumë i lumtur. Stili i zjarrit, gjocu i peshkaqenit bomb! Stili i zjarrit, gjuajtje e topit të zjarrit! Kjo betejë mbaroi. Me Sharinganin ti ke mundësi që të kapësh edhe vet hijen time nga mbrapa, ku madje mund ta sulmosh edhe vet në një mjegull e papar. Kjo është e vetmja gjë që them zakonisht. Pra ti pe përpara nga unë dhe përdore një klon prej ujë, ha? Është bërë një kohë gjatë që kur më është dashur ta bëj këtë, Itachi. Vërtet i lumtur të të shoh ty që të përdorësh atë gjutsu vizual përsëri. S'ma mori mendja që do të ishe kaq serioz dhe të përdorje amaterasun ashtu. Sa keq ajo gjutsu vizuale përdor shumë çakra. Mos mbaj shpresa që do ta përdorësh atë kundër Sazukes mbas kësaj. Pse nuk bëjmë pak pushim tani? Thjesht duke të parë ty kështu është me të vërtetë shumë relaksuese edhe për mua. Unë nuk doja të luftoja me ty kështu. Pa shiko pak, nuk më kujtoj se kur ishte hera e fundit që dirësita kaq shumë. Unë dua që të luftoj Sazuken ball për ball. Më bëj një ndër dhe mbaj të gjithë larg saj. E po mirë, por përsëri, është pak e trishtueshme që të largohemi kështu, pas të gjitha atyre gjërave që kemi kaluar bashkë.